Pra nëse i shohëm raportet, shihet që nga viti 2007 deri në vitin 2017, Keku ka pasur mbi 10.000 aktivitete të prokurimit publik në vlerë totale me 1.3 miliarde euro. Pra për një periudhë 10 vjeçare janë investuar 1.3 miliard euro e efikasitetin e tyre, apo operacionalizimin e tyre, apo shtimin e gjenerimit të tyre nuk e shohëm askund. Janë dhënë pra dikun rreth 955 tender, kurse sa është të koncentru me kompani që kanë përfitu nga këto tender, ne shohëm që vetëm 10 prej tyre faktikisht i kanë përfituar 380 milion euro. Befasia më e madhe e gjithë kësaj paraje të shpenzuar është se shpenzusi më i madh i paras publike për mes procesit të prokurimit publik nuk është audituar kur nga zyra këmtare auditimit. Qa e bën hale ma interesante është që në mesin e këtyre kompanive përfituse, kish kompani që janë penalizuar deri 61 herë brenda vitit, për prap kanë vazhdu me kontrata duke u shpërblyer me kontrata të reja. E arsyet e penalizimeve ishin mos respektimet e kushteve të kontratës, të cilat edhe faktikisht shihen edhe nga realiteti sotëm. Në mesin e këtyre kontratave kishte edhe kontrata për import të energjisë, se këto fillun nga vlera 50 milione sipër. Tregohet po ashtu se edhe kur Keku ka prodhuar mjaftueshëm energji për kërkesat e konsumatorit vendor, është detyruar të ndalë gjeneratorët e vet për ta përmbushur kërkesat si pas kontratave të importit të energjisë elektrike. Pra, raportet të cilat ishin të prezentuara në atë kohë, tregonin se edhe në atë vit kur Keku kishte tepriza të prodhimit të energjisë, edhe pas furnizimit 24 orë energji për shkak të motit të ngrohtë, Keku është dashur të ndalë gjeneratorët e vet për shkak të kontratave të bëra për blerjen e energjisë me kompani importuese. Pra, jo për ta shitur atë tepriz që gjeneronte, po faktikisht për t'i ndalur gjeneratuot që t'i përmbush kontratat e importit. Nëse lëm atë periud e koncentromit e një periud maj freskët të viteve 2018-2020, mund gjem shumë fakte këtë raporti i auditimit të performancës. Pra, në mes të vitit 2018 dhe 2020, kjo institucion ka lidhur dikon rreth 1060 kontrata me vlerë të përgjithshme 181 milion euro. E faktikisht nuk kujtojmë që t'jetë bërë ndo një debat për vlerat e këtyre kontratave, edhe pse kontratat mbi 20% të tyre ishin përmes procedurave të negociuara. Asë nuk kujtojmë reagimin nga zyra këmtare auditimit, e cila nuk e kishte audituar shpenzusin më të madhë të Republikës së Kosovës përmes procedurës së prokurimit publik, e asë ndo një hetim të nisur nga prokuroria mbi gjetjet e prezentuara. Pra, këtu në këtë tem që po trajtohet sot edhe fakteve të prezentuar, këtu pra është një siklet i madhë. Jo dhe kësë siklet është jo se Keku mos po keqë përdorët, por nga pamundësia për ta keqë përdorur. Se përshohëm që vullneti për keqë përdorim e ka përcjellu një periud të gjatë ku edhe pse janë investuar mbi miliarda euro, në shumë që nuk kemi as rritje në kapacitetet prodhuese, as në rritje në efikasitet, e asë ndo një politik zhvillimore ka shi këti sektori që me zi me termocentralit që ka qëndrojnë në këmbë. Tashmë e gjithë keqë trajtimi dhe keqë përdorimi që ju ka bërë, ne shohim sinjalet e para të fillimit të këndjeljes së saj. Dhe duhet përmendur që nga rrethonat ku ishte fundosur, ne është faktikisht që mendrimin e leadershipit ka filluar në gjenerimin e profitit e është fakt gjithashtu që nga humbjet e mëdha ne shohim që për vitin 2022 është përmbyllur me profit rekord prej 107 milion euro.